Hajde. Pse ke ke plonjata? 10 minuta larg je. E, ato bëjmë në lojë. E. Hajde los. Ndaj. Bëjmë me dënim, t'japi çik fan. Po qa fame të më japësh, më je i dobët. A me tash mos ta bë kot. Hajde darkë losi me Mos ta bë kot tani e, por se dim që je famoz. e, po. E, po si, se dhe dhe dora. E, e, po si të shfrytëzuan kështu, o vlla, qa fame ke pas, ti morën famë nga ty njerëzit në fund fare ta futën qiell. E, po, e, ja. Ja, këtu ke fol tamam si puklan, me se. Qa i kam bjerë unë njerëzve, o faje. Dhe bashkë jemi zri nga dy herë, si jemi parme. Qa i kam bjerë unë atyre që i dhash fame dhe e, më larguan të gjithë. E, me rëp shtëpi. Po ti li çika por ti mi vend tjetër se na shordhun ata kurva ato plaka. A, bu, valla, ka porositur. Ka porositur. E, Hajde, o diamant. E, për jashtë, ha. kur diamanti me rëp shtëpi rritë ka 5-7 mijë veta në live, ne me rëp shtëpi e shumë s'kishim një akoma në TikTok. E lash, o, e lash. A ma me mos i shfrytëzuan. o, bro. Po qon ky Armando Kumaraku, po qon atje lart. Mos e fut, mos e fut, mos e fut. Nuk e fut se e do filloj të shaj. I thash, Shan shane po ja qiro pastaj unë aty. jo valla, e të kam bërë denoncim, kujdes. Kujdes se të kam bërë denoncim. Kum ha kari mu për denoncimin aty, po ta kari. O, që fol Klevio si burra. Unë era parë që gjova që fol tamam. I tha, prej tyre dhe Faeza, që të shumë atë. Diego ti o ti kome, o komentu si fjeri, dik se ta qipa motë. Që që të kam bërë ty, o dha, sikur ti ke sharë gjithë Kosovar. Nuk mund t'i sharë këto gjithë. Nuk shash një dy që i kam bërë vetëm. Ha? Je bërë objekt i shtetë edhe njerëzit të dinë sikur je rob i keq. Tani të më na dhon mend ti apo si e kja? O herë, ki se ta qipa motrën ty. I se ta qipa familjen. Po ti tash erdhe më na dhon mend ti ka shaj, ka shaj unë tani s'po të marr vesh. Kjo për shanti, mua. Jo, jo. Ore po shaj. Kjo budalla me rëmë. A zuna besës shajere. Po jo, Këna po ti shanti, të nuk si shanti. bëjmë për të shtëpisë rrenë. Robu pitha i që e ka me mua. Një rob qofse e kam me ty. Robu pitha i që e ka me mua. S'ka s'mo njëri. O, Fali, mos o, e o tini, o tini, Jo, ti. i se ta qipa ma. O tino, i se ta qipa familjen. Atë do të ka, e, di si do të ka ty unë, be. Do të qi motrën, gjithën ty. Ti me të kap. E, shikon këtë thikën e bukës. Shika me ta pre fytyrën. Ka pi rrët kaj, unë ja qi rob vetë dhe o kar, me rob Një shtëpi. më motor qi Ose tu mo vetin o kar, unë dale qi Lola jote me lejva. Lola jote, di ku është Lola këtu? Unë tani do të vjen Lola, do ta shi live. Mirë, i se ta shi familjen, se ti shi rob tani. I se ta shi familjen, i se ta shi familjen. Ka Lola. I se qi rob, rob qim. I se ta shi perasën, ta shi familjen. Ta shi motrën, rob qim. Lola, Lola. Rob qim, Lola. rob qim, rob qim. I se ta shiva motrën, rob qim, i se ti shiva rob pjellë, rob qim. Rob se ti shiva motrat, pjellë rob. Se mi qenë të ryta peks. Hash pulla burri ashtu qifsha rob. Kuqe, dzez, dzez, të kuqe, i se ta shiva motrën. Pjellë rëpsh. Rëpi pa pesa, është atje, shiko ale, rrëtkari. Ashtë sa rëpqima është. Trego mu, berat, kjo berat që rëpqima, re. Qa pret nga berat si rëpqim? I go ti mari, Mirela se ti shiva rëp tyre, travestit rëpqim djalë, se ta shiva motrën. A shiko ti re, ale. Pse? Fiz. Ja, unë ja qi rëp ta shpulla ashtu unë, e dal më në TikTok, po me njerë familje, shkoj e kuj marrëdhënie seksuale me nonën time në TikTok s'dal më. Ja qi motrën pjell. Po që se dal në TikTok. Me po unë ha shpulla ashtu si ku ka në krahi, e dal në TikTok prep, po unë ja qi rëp vetëm më vdek familja. Qa thu ti është, që tu mo vetëm mo nga shpulla ashtu nër, ku ka mo ftyrë o plak. Po, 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 po. O Besmir, o Besim, unë ju kam qi motrat miletit, unë ju kam qi rëp, unë s'ka plak, unë jam i deklarum kar, unë s'ka. Me mua, kupton, vje si pjellë nënë. Tu më pas qështu rëpqimi, he, se si ishe dhe buksier. Me mua, pjella motrash. A e po të mërën faktin? A e po të mërën faktin? Që ata si u kam thonë, e kam therë, si u kam therë story. Sa a shkut mërëm ka adresa, si shkut mërëm, tu ja pa profilin, a e pa si jeki fotot. A e pa si jeki fotot tjetri, pa, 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 pa. Si e këtë foto tjetri, se mi shku ju mi ba komente gjana në për video, e pesi jo që foto, tak, tak, e në gjana të vërtetë, o realitet, klak, klak, qi motrën, nën, u qi rëp. E di që jam të pësu qifsha motrën. Po, a ishi që e thera, po i kam me fajtë, unë o pisha. I kam me fakt, e pat më ram ju, pa pa i shku ti komentu, a ishe njëti njëri që ju kam thirrë story, që ishi plagos. A e po, si shku të mram të profili, ti komentu, na për video, tak i mylli kom, videot komplet. A e po, si mylli videot. Se e ko emin, nuk të rrinë të shit për konferencë për shtyp prap unë. Se s'kena, nuk i kena ra hospit, jo, se rastisht ishte vari kaj, se funi funit, edhe i birë nona është. A kupton prej fjalë goje më kishe ngelet në duar, kisha mbyllë dhe jetën. Nuk ka në gjë më burr, a kupton se s'kena as se kena vra, a kupton se si kena ram thik një që na ka bojt dam mall. Sa vaj që na, bir nona është. Pa kot, s'ka nevojë me më po mu si pjedh nona, se unë jam një me probleme. A kupton? Unë nuk e di si kam vjen. Nuk vjen nga TikToku ish, kam probleme edhe se s'kam lidhje me TikTokun. S'mundesh me marrë mu me, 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 me bot dyshintin mu, me më pas seriose. Se di ju qa plani kjeti. Nasha ketë pa me në qashtu, po ti jep pak busjeshi diçka, to e di tipin tem, tip kari, që jam me probleme me sene. E di jo kuksi, qifsha kuksianet. Ah, shmak një shikojnë kuksianja jote, ta qifsha motrën. Si e kuksian ti, s'ka kuksian se t'hajnë karin qëtu, to e di si jam nip në pu. Nip në kuks. Qa që të ke gift, qa që ke gift femna sha? A e pe rëpqimin, rëpqimin e, be, e Beratit? A e pe motrëqimin? Ti i dhanë fa motrës, se se më spojnë ma, se ja shi motrën, vdek familja. Spojna! Unë kam thërë një skot varikarin, për i llaf goje, jo bajt tek, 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 nuk e thërë, më të vetëm shpulla. Shpulla kuqe të zezë. Shpulla dyshi. Ja shi këtë të shtëpisë. Ça y est, frère, arrête. En fait, c'est soit claquette chaussette. Ti bësh video rri drejt, po, taman. Pidhit motrës, a rëpqimi, po i pa pesë. Rëpqimi. Oh, që ka kalu që kjo, re.